Eugent Bushpepa është këngëtar dhe autor këngësh i njohur shqiptar. Kritikët e muzikës e vlerësojnë zërin e tij si shumë të bukur dhe të fuqishëm. Publiku shqiptar vlerëson Gentin si një ndër artistët më të mirë në vend të muzikës live, të cilët zgjidhin ta dëgjojnë fundjavave teksa performon në baret e kryeqytetit. Ai nisi karrierën e tij televizive në ekranin e Top Channel në vitin 2006. Genti dhe grupi i tij mbështetën Deep Purple gjatë koncertit të tyre në Shqipëri në vitin 2007. Karriera e tij ndërkombëtare u intensifikua më tej kur e kërkuan të mbështesë bandën e Duff me Kagan në turneun e tyre në Tiranë. Në qytetin e Korçës, Eugent Bushpepa performon së bashku me Ron Bumblefoot, kitaristin e Guns N' Roses. Ai pati pikun e karrierës së tij ndërkombëtare në vitin 2014, kur u bashkua me Darkology Band si vokalist në turne. Grupi mbështeti grupin e rockut Overkill në turneun e tyre në për Europë, të quajtur Kill Fest 2014. Në majtë 2007, merr pjesë në Top Fest 4 me këngën Maska e Madhështisë. Në vitin 2008, merr pjesë në Top Fest 5 me këngën Ëndër Reale. Në potnjëtin vit, Rovena Dilo dhe Eugent Bushpepa marrin pjesë në festivalin e 47 në RTSH me këngën Siam Balad. Ndërkohë që në vitin 2009 merr pjesë në Top Fest 6 me këngën Stin Dreshi, ku fiton çmimin Vodafone Club Award. Në vitin 2011 merr pjesë në Netët e Klipit Shqiptar 10 me këngën Stin Dreshi dhe në Top Fest 8 me këngën Rebel Pahije, ku fiton çmimin Best Male. Në vitin 2011 publikon videoklipin Stin Dreshi. Ndërkohë që një vit më vonë merr pjesë në Top Fest 9 me këngën Udhëtari. Gjithashtu merr pjesë në VFM 2012 me këngën Adrenalina, ndërkohë që në vitin 2013 merr pjesë në Top Fest 10 me këngën Viktim. Vjen sërish 2 vite më vonë në Top Fest 12 me këngën Pran Finishit, ku fitoi çmimi honorifik. Në vitin 2017 merr pjesë në festivalin e 56 në RTSH me këngën Mall, ku fiton dhe çmimin e parë dhe të drejtën për të përfaqësuar Shqipërinë në Eurovision 2018. Ndërkohë që në vitin 2018 publikon edhe videoklipin e kësaj këngë. Në vitin 2020 Eugent Bushpepa publikon videoklipin Stay With Me Tonight.